أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد تجيثا فلندريمة دا لفدريمة تتاكوين الله تمدروار لفديا دا بكيمي تي تشوفشن بدا درقور نفوند محمد صلى الله عليه وسلم بفاميلة نتيم بشوكة تي دا بتجيثي ثارتتي Të nderuar shikues, mirë se takohemi me emisionin Ndiq Udhëzimin e Tyre. Në këtë emision do të flasim për një virtut të radhës të pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. Bëhet fjalë për virtutin e modestisë tek ata. Të shohim pak sa ka qenë theksuar dhe si ka qenë theksuar ky virtut te njerëzit më të zgjedhur, njerëzit më të mëdhej. Është shumë interesant të flasësh për modestin, që do të thonë ta mbash veten poshtë, të mos e ngritish veten lart, mos bëhesh kryeneç, mos bëhesh mendje madh. Të flasim për këtë cilësi të njerëzit të cilët kanë qenë më të mëdhejt, më të lartit, më të përsosurit. Është interesant. Dhe kjo pastaj të na ndihmojë neve që nuk jemi në gradën e profetëve, të na ndihmojë kjo të përvetësojmë këtë cilësi të mirë, sepse këtë cilësi Allahu subhanahu wa taala e do. Kjo cilësi është cilësi e besimtarit të vërtetë, njeriu i cili i përulet Allahut, i cili nuk është mendje madh, nuk është kryeneç, nuk është arrogant, e kështu me radh. Pra është një virtut që konsiderohet dhunti prej Allahut. Nëse je modest, dije se e ke një cilësi shumë të mirë, sepse kjo është një begati prej begative të Allahut subhanahu wa taala, të cilën ti duhet ta ruash, mos e shkelesh, mos e nënvlerësosh, të mos e humbësh. Përkundrazi, duhet ta kultivosh. Nëse Allahu subhanahu wa taala për nga natyra ta ka bërë të urryer mendje madhësinë, domethënë je modest, atëherë mundohu që ta forcosh në vetveten tënde këtë cilësi. Pra është një begati Allahu subhanahu wa taala, sepse Allahu i madhruar i thot Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është një ajet kuranor që tregon se modestia është një cilësi e mirë, është një begati. Thotë Allah, febima rahmetim min Allahi, linte lehum. Walau kun të faddhan, ghalidha l'kalbi len faddu min haulik. Thotë, shkaku i mëshirës së Zotit, ti e i but me ta, me njerëzit të cilët i fton në fejnë islame. Si kur të ishe i ashpër dhe arogant, dhe me zemër të ashpër, njerëzit do të largoheshin prej teje. Pra ti jesh i butë, i lehtë, i afërt, të mos e mbash veten lart, të mos i nënçmosh të tjerët. Përkundrazi, ta shohësh vetveten me një sy kritik, me një sy i cili di shumë mirë mangësitë e veta. Mos mundosh të shohësh të tjerët mangësit dhe të harrosh veten. Përkundrazi, besimtari fokuson kritikat e tij, mundjen e tij që të përmirësojë në radhë të parë vetveten. Dhe ai pas krijuesit, njeriu është ai i cili më së miri di dobësitë e veta. Më së miri, askush nuk i di dobësinë. Njerëzit mund të mendojnë për shembull, për ty mund të mendojnë mendime shumë të larta të kenë. Mendime shumë të mira. Mirë po realisht, ti e nje vetë vetën tënde. Ti e di se ke dobësi të cilat nuk ti kanë pa të tjerët. Prandaj, Ebu Bekrin, radiallahu anhu, kur e kanë lavdruar, ka thënë, Allahume la tu akhidh nibi ma je kulun. O Allah, mos më dëno shkaku e as fjalëve të mira dhe të mëdha që i thon për mua. Wa ja'alni khayran wa mimma yadhunnun.
dhe më bën mua më të mirë se sa ata që mendojnë për mua. Wa ghafir li ma la ya'lamun, dhe më fal atë që ata nuk më fal ato mëkate të cilat ata nuk i dinë, ata që më lavdërojnë mua. Pra njeriu sado që të tjerët të mendojnë mirë për të, prapse prap ai e di shumë mirë, i di shumë mirë të metat, i di shumë mirë të metat e tij. Ne po flasim për njerëzit më të mirë, njerëzit më të përsosur, njerëzit më të lartë, njerëzit më të zgjedhur, elitën e njerëzimit, të cilët kanë qenë modest. Megjithëse kanë qenë elitë, megjithëse kanë qenë më të zgjedhurit, më të mirët, krijuesi me të dalluar për gjithë miliarda njerëzve dhe me të bërë, i ka bërë ata, më thënë, në vijën e parë të punëve të mira, të devotshmërisë, të përsosurisë njerëzore. Prapë se prapë, Allahu subhanahu wa ta'ala, nga këta njerëz, ka kërkuar që të jenë modest, dhe ashtu kanë bërë. Dhe ashtu kanë bërë. Është shumë interesant spjegimi i dietarëve të fesë islame, të cilët thonë se modestia është një rezultat i njohjes së madhërisë Allahut. Nëse e njeh Allahun vërtet, ne kemi fol shumë për atë ndikim madhështor që ka pasur dituria e profetëve për Allahun. Çfarë ndikimi ka lënë kjo dituri tek ata? Si i ka bërë, më thonë, trima, i ka bërë të paluhatshëm, i ka bërë, më thonë, të devotshëm, i ka bërë të lidhur me Allahun subhanahu wa taala, tema të cilat i kemi folur në këtë rubrikë, pra ndiqni udhëzimin e tyre. Njëjtë edhe modestia ka një lidhshmëri shumë të ngushtë me njohjen e Allahut subhanahu wa taala. Kush e njeh madhrinë e Allahut? Kush e njeh Allahun, emrat e tij, cilësitë e tij, kuptimin e tyre, sa më tepër që e njeh, aq më modest dhe aq më larg mendjemadhësisë dhe kryenetësisë do të rrihet, do të qëndroj. Si dhe kush e njeh vetveten ashtu si duhet, kjo do t'i ndihmoj shumë që të bëhet modest. Prandaj, kur i themi këto fjalë, të gjithë ne duhet ta dim se modestia është një cilësi që lidhet me besimin. Beson Allahun, e njeh Allahun, ti automatikisht duhet të bëhesh modest. Duhet të bëhesh modest me krijesat Allahut subhanahu te, jo me ndje madh, jo krijeneç, jo mos përfillës, jo nënçmues i të tjerëve. Sepse të qenit i lartë, i përsosur, i patmeta është vetëm Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa njeriu nuk i takon që të ketë kibër, që të ketë mendje madhësi. Cilësi e përsosurisë së njeriu, cilësi që e plotson njeriu, është modestia. Nuk është mendje madhësia. Andaj njerëzit e përkryer në aspektin e besimit e kanë të zhvilluar modestin. Janë modest, sepse kjo është një shenjë e përkryerjes së tyre. Mendjemadhësia është shenjë e dobësisë. Mendjemadhësia është shenjë e dobësisë, ndërsa modestia është shenjë e përkryerjes. Edhe pse njerëzit mundohen që ta bëjnë të, më thënë, të kundërtën për të arritur, për shembull, një pozitë të caktuar. Mendjemadhësia është fyerja e zemrës për para Allahun subhanahu wa taala, duke e madhruar Allahun, duke e dashur atë, dhe duke e njohur vetë vetën dhe detajet, holësit e nefsit tanë, duke e njohur të metat e punëve tua dhe dobësit e tjera. Dhe nga kjo situatë, pra madhrimi Allahut, dashuria ndaj Allahut, njohja Allahu subhanahu wa taala dhe njohja vetvetes dhe të metat, metave tua,
thon e lind në te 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 ti atë ndjenjë e cila quhet modesti, të cilën Allahu subhanahu wa taala kërkon prej nesh dhe të cilën Allahu subhanahu wa taala e do këtë cilësi. Marim disa shembuj të shohim modestine pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. Në Kur'an e kemi tregimin, është përmendur disa vende tregimi i Musait alayhis salam. Dhe dim fort mirë se Musai alayhis salam pasi që largohet nga Egjipti, shkaku i kasafytjes që ndodhi mes një koptit dhe një hebreut, ai i ndihmoj të drejtës dhe shtyu thanë koptin, mirë po ai përfundoi i vdekur. Dhe Musai a.s. u detirua të arratisej nga Egjipti. Dhe niset për në Medjen, në vendin ku jetonte një besimtar, një rob i devoqëm i Allahus, për në përcin thutë së Shuaibi a.s. me gjithë se të djetarët e historisë së pejgamberve, ka dilema, a bëhet fjalë për Shuaibin a.s. apo jo. Së dhe qoftë, gjatë rrugës, kër e jafrohet thënë këty qyteti, Medjenit, arrin të një burim i ujit, dhe aty është një grumbull barinsh, të cilët ishin duke ju dhën kopeve të tyre të pin uj. Dhe anësh qëndronin di vajza, të cilat nuk pritnin atër kur të lirohet të gjithë të krim pun me kopejt e tyre, atër ato të afrohen, të cilat ishin të mbuluara, të ndershme, dhe Musai a.s. si paramendoni një njeri cili ishte rritur në oborin, shtëpin e faraonit, në palatin e faraonit, dhe ishte rritur si mbret, me të gjitha begatit që mund t'i ketë një antari ati asaj familjes, sepse a ishte sigur se djal i faraonit. Këtu Musai a.s. tregon një modesti, një sjellje të rrallë, i cili nuk, jo që e kaloi këtë rast, pa e bërë fare për shtypje, por ju ndihmoj vajzave që edhe ata që jepnin kafshve të tyre të pinë ujë. Jo të presin me orë të tëra një kohë të gjatë, që kur mos ketë njeri fara aty të ujë, atër ata si që kishin vepruar më herët. Musai a.s. e shet dopsine këtyre dy vajzave dhe ju ndihmon atyre, me gjithë sa ishte një njeri që vinte nga një familje që ndoshta nuk do të shikon të fare, nuk do të bënd të përshtypje fare ajo situatë ku dy vajzat të dopta presin dhe burat barit me arogancën e tyre vinin, shkonin, krinin pun, nërsa këto të dopta të qëndronin. Musai a.s. vinte nga familja, në thënë, familja më e pasur e asaj kohë që ishte, dhënë, ishte rritur në familjen e faraonit. Mirë po të regon një modesti dhe është shënuar ky rast në Kur'an. është shënuar, dhënë, sjellja e mire Musait a.s. që ndihmon dy vajzave të dopta që t'ju japin të pin uj kope së tyre. E tash, kjo duhet në mësoj neve, që kur shohim ndo një njeri të dobet, ndo një nevojtar, kur shohim ndo një rast, kur dikush ka për ndim, dhe është i pa aftë që të kry punën e ti, është mirë të mundohemi, nëse këta e kemi në mundësit e tona, jo të ikim, të largohemi, meremi vetëm me probleme që na preokupojnë neve, për kundrazi, prej modestis,
është që kur sheh ndonjë nevojtar dhe ti ke mundësi që të ndihmosh, duhet ta bësh këtë. Duhet ta bësh, të mos e kalosh pa e vërejtur fare. Një fjalë bukur që kam lexuar diku, thotë nëse kalon pranë një të varfrit. Këtu bëhet fjalë për lëmoshëm, po ka të bëjë edhe me modestinë. Nëse kalon pranë një të varfrit, i cili është duke kërkuar lëmosh për të ushqyer barkun e tij, për të mbajtur shpirtin, dhe kjo fare nuk të prek, nuk të brengos, atëherë mos çaj për atë të varfrin i cili kërkon në rrugë dhe e ka shtrirë dorën dhe kërkon për të tjerëve, por çaj për zemrën tënde. Çaj për zemrën tënde sepse është e pa imagjinueshme një zemër e mbushur me besim të mos preket fare nga nevoja që e ka për shembull një njerëz i cili është duke luftuar për të siguruar kafshatën e gojës së tij. Çaj për zemrën tënde sepse ajo zemër meriton që çahet për ta sepse ndoshta edhe ka përfunduar më. Fakti që nuk të prek, nuk të shqetëson nevoja nevojtare të vllaut, të motrës, e familjes, e njerëzve, e fëmijëve, e njerëzve të cilët ti i sheh dhe të kalojnë para syve. Fakti që nuk të brengos kjo dhe nuk të shqetëson, por ndoshta tregosh i pa interesuar. Ndosht kjo do të thon tregon për dobësinë e besimit në zemrën tënde. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar për një pejgamber tjetër, për Davudin alaihi salam, në një kontekst kur flet për agjerimin e tij. Ka thënë se agjerimi më i mirë është agjerimi i Davudit alaihi salam. Davudi alaihi salam, një pejgamber i Allahut, i cili ka agjeruar një ditë dhe një ditë se ka agjeruar dhe pastaj thot më pas. Davudi pejgamberi Allahut nuk ka ngrën, nuk është ushqyer vetëm me atë që e ka fituar me duart e tij. Me duart e tij. Çka do të thonë kjo? Kjo do të thonë se Davudi alayhis salam nuk ka ngrën vetëm se nga djersa e tij. Mirë. Para shtrohet pyetja, pse e ka veçuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Pse ka potencuar këtë cilësi të Davudit a.s. kur shumica e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala kanë qenë nga më të kujdesshmit për atë se çka kanë futur në barçet e tyre. Ushqimin vetëm halal e kanë përdorur. Nuk kanë përdorur ndonjë ushqim që nuk e kanë ditur se prej nga vjen. Sepse është e paimagjinueshme, pejgamberi i Allahut subhanahu wa taala të fusin në barqët e tjere, të ushqen me një ushqim për cilin nuk e kanë ditë sa është halal apara. Si qofë kjo, përveç që është një cilësi e besimtarëve, në rast parë është cilësi e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala. A thua pse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një kontekst të lavdrimit të pejgamberit të Allahut Davudit alaihi salam ka përmendur se ai nuk ka ngrën ose nuk është ushqyer vetëm se me djersën e tij, siç thuhet. Pra vetëm nga ajo që e ka fituar me duart e tij. Është shumë interesant se këtu gjithashtu vihet në pa modestia e pejgamberit të Allahut Davudit alayhis salam. Një modesti e rrallë. Pse? Sepse Davudi alayhis salam ka qenë mbret. Davudi a.s. ka qenë mbret i Allahut. Dhe mbret, pejgamberi i Allahut, i cili ka qenë mbret. Paramendojeni një mbret, i cili ka pasur tër atë pasuri, dhe prap ka është dashë të punoj diçka me duart e ti për të ushqyer. A nuk është kjo një modesti? Ma është një modesti e pashembullt. Është një modesti e pashembullt. Po të krahasojmë këtë vepër me veprat e udhëhecëve të kësaj kohe, do të shohim se ku kanë qenë njerëzit më të zgjedhur të Allahut dhe ku janë sot ata të cilët udhëhecin. Jo keqpërdorim, jo korrupsion, jo
arrogancë, jo luks, jo shfrenim. Jo. Ai nuk ka ngrën vetëm se nga ai ushqim të cilin e ka fituar me djersën e tij. Kjo është modestia e profetit Allahut. Dhe Allahu subhanahu wa taala na udhëzon që të ndjekim këtë rrugë, të përvecojmë këto virtyte, të bëhemi modest, të bëhemi të afërt me njerëzit, të dobishëm, të bëhemi të butë me ata, që janë kuptimet e modestisë, jo të bëhemi arrogant, të ashpër, mendjemdhej, fyes, e shumë, nuk, të nuk janë cilësit e besim të. Andaj nëse shohim problemet e këtila të një musliman, musliman mirë po është e theksuar të ka i cilësia e mendjemathësisë, nuk është modest, nuk është modest as me prindrit e ti, nuk është modest as me të afërmit e ti, nuk është modest as me vëlezërit e ti, nuk është modest as me besimtarët të cilët e rrethën. Ai ka një defekt në zemrën e ti. Ka ignorancë, ose ka besim të dobët, për arsye se besimi i fuqishëm kërkon prej nesh, fe bi hudahu muqtadi, udhëzimin e profetëve ndiqe. Kur këta njerëz të cilët kanë qenë më të zgjedhurit, më të përsosurit, më të mirët, kanë qenë kaq modest, kaq të thjesht, e që mund të themi për ne, me të gjithat metat, gjunahe, dobësit që i kemi. Nëse pretendojmë se jemi besimtar, duhet këto virtyte të duken në sjelljen tonë. Të duken në sjelljen tonë virtyti i modestisë, që është, më thënë, e kundërta e kryenetësisë, të cilën Allahu subhanahu wa taala e urren, për cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk mund të hyjë në xhenet ai i cili ka në zemrën e tij sa një grimc të vogël të mendje madhësisë. Kemi raste të shumta nga jeta e pejgamberëve, nga profesionet e tyre, nga fjalët e tyre që i kanë thënë, ku në mënyrë të veçantë theksohet cilësia e modestisë të cilën e kanë pasë. Sepse Allahu subhanahu wa ta'ala i ka bërë të devotshëm dhe i ka mësuar që me robërit e ti të sillen mirë. Do të përmendim edhe rastet të tjera nga jetët e profetëve të Allahut për të theksuar cilësin ose virtytin e modestis të kata, tani po bëjmë një shkëputje të shkurtër, pastaj në pjesën e ditë do të vazhdojmë me të njëjtën temë. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Të ndëruar shikues, rikthehemi në studio, vazhdojmë temën që ka të bëj me sqarimin e një prej virtyteve shumë të rëndësishme të pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala, të cilin duhet ta përvetësojmë edhe ne si besimtar. Biografitë e pejgamberëve të Allahut, fjalët e tyre që i ka shënuar Kurani, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tregojnë se të gjithë pejgamberët e Allahut kanë qenë modest. Dhe është si një liç i të cilin e ka krijuar Allahu subhanahu wa taala të njerëzit. Sa më i madh dhe zemër bardh që është njeriu, shpirt madh, sa më shpirt madh që është njeriu, zakonisht aq edhe më modest është. Dhe sa më i vogël në shpirt dhe sa më shpirt ngushtë që është njeriu, aq më mendje madh bëhet. Do të thonë kështu, ne mund duhet si besimtar të mundohemi që të pastrojmë shpirtat tonë nga veset dhe të stolisim ato me virtytet. Një për atyre virtyteve është modestia.
Zekeria alayhi salam, për shembull, ka qenë zdrukthar. Ka qenë zdrukthar, që është një profesion i thjesht, dhe kjo tregon për modestinë e tij. Ai nuk ka thënë un jam profeti i Allahut, mua më shpallet, mua më flet Allahu. Do jo. Megjithse ka qenë më i miri në popullin ku ka jetuar dhe më i miri nga në të gjithë njerëzimin, sepse pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala janë njerëzit më të mirë, sepse çe kemi sqaruar. Prapse prap ka pas një profesion modest, ka qenë zdrukthar. Isa alayhis salam, një nga pejgamberët më të zgjedhur të Allahut, që është në grupin e ulul azmit. Fjalët e tij ka shënuar Kurani, i cili ka thënë: "Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya." Këto fjalë në surën Maryam i ka thënë Isa alayhis salam, qysh duke qenë si foshnjë. Më thonë, i por sa lindur. Pasi që kthehet Mërjemja me foshnjën e saj, populli hebrejn e akuzuan dhe filluan që t'i drejtojnë asaj sharje. Ta shajnë. Sepse dyshuan se kështë e bërë ajo një fëmijë të liqshëm. Dhe kështë e shkelur normat e moralit dhe të fesë që ishte. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala i dha një mrekulli asaj, që foshnja e saj, i cili ishte Isa alayhis salam, të fliste. Dhe për fjalëve që i tha Isa alayhis salam, tha: Zoti im më ka bërë bamirës, të sjellshëm ndaj nënës time, dhe nuk më ka bërë mendje madh e as mos respektues i nënës time. Nuk më ka bërë mendje madh. Që me thonë kjo? Kjo do me thonë se mua më ka bërë Allahu modest, nuk më ka bërë mendje madh, arrogant. Allahu më ka bërë modest. Kjo është cilësia e pejgamberëve të Allahut, subhanahu wa ta'ala. Para mendoni adhurimin e pejgamberëve. A mund t'i afrohet dikush prenesh adhurimit të pejgamberëve? Mirë po, a e kanë ditë veten ata sikur se njerëzit më të mirë, më të devotshëm, sikur se njerëzit të cilëve nuk mund t'ju afrohet askush me veprat e tyre, siç dinë të bëjnë disa nga muslimanët kur bëjnë një vepër të mirë. Mezi presin rastin për t'ju dhënë mundësia për ta treguar veprën e mirë. Përkundrazi, njeriu vazhdimisht duhet të ketë qëndrim kritik ndaj vetvetes. Se ti nuk e di. Veprat tua janë të pranuara, nuk janë të pranuara, janë të sinqerta. A janë të kompromituara me ndonjë vepër më të keqe? A ka ndonjë pengesë për të pranuar të Allahut? Ti nuk e di këtë. Para mendoni, Allahu subhanahu wa taala ka përmendur lutjen e Sulejmanit alayhis salam. Gjithashtu që tregon për një modesti të rrall që kanë pas njerëzit më të devotshëm tek Allahu subhanahu wa taala. Pasi që Sulejmani alayhis salam dëgjon fjalët e milingonës, e cila thot shpejt futuni në shtëpitë juaja të mos ju shkel Sulejmani me ushtrinë e tij. Pasi të qënë këta fjalë, thët Allah subhanahu wa taala: Fete besë me bahiken. Sulejmani ju bësë qesh. Dhe qeshe. Min kauliha, nga fjala e milingonës. Wa kale, dhe bëri një lutje. Shikoni qëfar lutje bëri Sulejmani alayhis salam, që vëret modestia e thellë e tij. Modestia e një pejgamberi të zgjedhur, i cili ishte shumë i devotshëm. Mi po, që thot: Wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Fa ozote, më mundso që un të falenderoj të mirat, për të mirat që më ke dhënë mua dhe prindërve të mi. Wa an a'mala salihan tardah. Dhe më mundso mua
që të bëj vepra të mira, të cilat ti do t'i pëlqesh. Është me rëndësi veprën e mirë që e bëjmë ne ta pëlqej Allahu subhanahu wa taala. Mos jetë vetëm veprë e mirë që e pëlqejmë ne. Ma mundëso, Zot, të bëj një vepër të mirë të cilën ti do ta pëlqesh, o Zot. Pastaj që është me rëndësi, wa adkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Dhe më fut me mëshirën tënde në shoqërinë e robërve tu të devotshëm. Që me thonë kjo? Kjo dhe me thonë, si kur aji e konsideron vetën se nuk është në mesin e robërve të Allahut të devotshëm. Kjo është modestia e Sulejmanit, a.s. A nuk ka thonë, unë jam numër një, unë jam maj miri, unë jam maj devotshmi. Ja, ka thonë, o Zotë, futëm edhe muna shoqëri të robërve të tu të devotshëm. Këtën, më thonë, raste nga fjalët dhe nga jetët e pejgamberëve të Allahut subhanahu wa taala që tregon se sa modest kanë qenë ata. E si mund dikush me një vepër të vogël, me një ndihmë të vogël të mendoj se e ka arritur kulmin e devotshmërisë? Jo vallahi. Duhet të bëhemi modest. Spari me Allahun subhanahu wa taala, pastaj me njerëzit të cilët na rrethojnë, sepse kjo është kërkesa Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ju ledhina amenu, ma njërtët dhe minkum andini, fe sa u vajëti Allahu bi qaumin, ju hibbuhum o ju hibbune, e dhillëtin ale l'mu'minin, e izzetin ale l'kafirin. O ju të cilët keni besuar, nëse dikush për jush braktis fejnë ti, Allahu dhe cilë një popull të cilët i do dhe ata e duan Allahun, të cilët janë modest ndaj besimtarve dhe janë krenar për para mos besimtarve. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. Zoti yt ka dhënë urdhër të prerë që të mos adhurohet askush tjetër përpos Allahut, dhe ndaj prindërve. Ndaj prindërve të jeni bamirës, të jeni modestin, nëse dikush e meriton prej krijesave në radhë të parë janë prindërit e tu. Thotë, nëse ndonjëri prej tyre ose që të dytë arrin pleqërinë të ti, mos ju thuaj uf. As fjallën oh, mos ju thuaj, as njëherë. Dhe mos i qorto ata, për thuaj u fjallë të mira. Wa khfidh lahuma janaha dhulli, lëshoje krahun të të përullës për atyre. Bëhu i përullër, mos u bën arrogant, që kur të shikojnë të kenë kujdes se qëfar fjallët të thonë, se si të drejtohen, se qëfar pytjet të bëjnë, jo. Bëhu i but me ta, bëhu i lehtë për ta, bëhu i mëshirëshëm, bëhu me një fjalë që i përfshin të gjitha këto, bëhu modest, që ata mos e kenë shumë gajle se si do të drejtohen ti me fjalë. Ka prindër të cilët janë në hall, nuk guxojnë asnjë pyetje të ua bëjnë fëmijëve të tyre të rritur. Për arsye se pyetjeve të tyre do t'ju kthehet me një arrogancë të paparë. Me një arogancë të paparë. Robërit e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, janë robër të cilët nuk janë mendjemdhej, por të cilët janë të cilët e mbajnë vetën ullët. Thëtë Allah subhanahu wa taala, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Robërit e të gjithë mëshirëshmit janë ata të cilët në tokë ecin me modesti. Në tokë ecin me modesti. Edhe kur ecë, vërejt e ecja jote. Edhe kur fletë, vërejt të folurit tëndë. E bën me mendje madhësi. E bën me stërnë ngarkim. E bën me... Qëfar qëllimi e bën? Edhe kur fletë, edhe kur sillesh, edhe kur ecë. Dhe Allahu subhanahu wa taala ka përmend të ecurit, se zakonisht njerëzit kur ecin shprehin mendje madhësinë e tyre. Siç tregon, dhe kjo është një prej gjërave të cilat Allahu subhanahu wa taala më së tepër mi urren. Siç ka treguar pse për një njerëz,
thuhet se ka qenë Hamani, i pasur në kohën e Faraonit, të cilit i është shembur toka dhe i vazhdon të fundoset deri në ditën e kiametit, në thellësinë e tokës. Shkaku i mendje madhësisë që e ka pas duke ecur. A robrit e Allahut ecin në tokë me modesti. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allah auha ilayya an tawadau hatta la yafkhar ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Transmeton Muslimi. Që do të thon, Allahu më ka shpall mua që të bëheni modest me njëri tjetrin. Allahu më shpalli që të bëheni modest me njëri tjetrin. Dhe asnjërit mos i mburret tjetrit. Të mos i mburresh tjetrit. Dhe asnjërit mos i bëj padrejti tjetrit. Se vallahi, ashtu siç ka thënë pjesa në një hadith tjetër, modestia nuk të ul, nëse ti e mba veten ulet. Kjo është formula që të ndihmon të ngritesh tek Allahu dhe tek njerëzit. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Iyyakum, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ma naqasat sadaqatun min mal. Asnjë lëmosh nuk e harxhon një pasuri të caktuar. Nëse nga ajo pasuri nxjerrët lëmosha. Wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Allahu ati që fal si jep gjë tjetër për pos krenaris. Të mos e kuptoj diku se është në poshtje dhe në nënshmim. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Dhe s'ndodh që dikush ta mbaj veten ulet. Ta mbaj veten ulet. Më thonë të bëhet modest. Për hir të Allahut e Allahu subhanahu wa ta'ala të mos e ngrit ata. Nuk ndodh kjo. Wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. S'ndodh që dikush të bëhet modest për hir të Allahut, Allahu të mos e ngrit. Ndërsa ne sqaruam se fjala modest është ta mbash veten, poshtë. Ndërsa shembulli më i përkryer i njerëzimit për modestin është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është zotëriu i bijve të Ademit. Është zotëriu i bijve të Ademit. Mirë po, ka qenë njeriu më modest. Është një rast interesant se një njeri kur vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të pyetur diçka, në realitet e thirr pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë, dhe ai dridhet përpara pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I thot: "O filan, mos u frego, se un jam biri i një gruas e cila ka ngrënë kadit një ushqim. Një ushqim të cilën e kanë ngrënë gjithë banorët e Mekës." Ka thonë, mos u frigo për mua, se unë jam biri një gruas që ka ngrënë këtë ushqim. Ushqimin më thjesht. Më thonë, edhe unë jam si ti. Pra dhe përmëse me ka porositu me i dhe ka thonë, la të turuni këma atratin në Sara ibn e Mariam. Mos me të proni duke më lafdruar ashtu si që bën të krishterët me birin e Mariemës. Por më thua një robi Allahut dhe i dërguar i ti. Robi Allahut. Tregojnë sahabët për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ka pas mundësi që një robresh, e cila s'ka pas asnjë lloj asnjë farë vlere, ta merr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka shkuar te shtëpia e tij dhe të shkoj dhe ta çoj deri te vendi për t'i kryer asaj ndonjë nevojë. Për t'i kryer ndonjë punë. Kjo është Muhamedi sa, i cili s'ka bërë vaki që të kaloj përpara fëmijëve e të mos ndalet, ti përshëndet dhe ti pyet ata. Thën modestia Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ndihma që o ka ofruar njerëzve. Më thënë, si sot Enesi radiallahu, in kanetil emetu min ema il Medine, le te khudhu bi jedin nebi sallallahu alaihi wasallam, thën të taliku bihi hajthu shaet. Ky ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Që edhe një fëmi, nëse ka kërkuar për ti me akry, ndo një pun, ka shku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që është zotriu i bijve të Ademit, i cili ka qenë edhe udhëheqës i besimtarëve. Ka qenë pejgamberi dhe është pejgamberi më i dalluar i Allahut subhanahu wa taala. Njeriu më i mirë në këtë botë dhe botën tjetër. Mirë po, kjo është modestia e tij e papar. Dhe ne duhet
të mundohemi, të përpiqemi, të shtypim egon, mendjimadhësin, kryenetsin, dëshiren për tu, ngritur mbi të tjerët, me këto mësime që i gjejmë duke lexuar jetet dhe biografit e njerëzve më të zgjedhur për rreth fetëve të Allahut të madhëruar.